Falënderit, falënderit Florin. Personi jam pranë, pret, pret. Falënderit pata e murtë. Falënderit. Çfarë çapo të them për historinë e simpatizuesëm ki? Faleminderit. Shumë gjyshes fola i ban. Alesi Selomet fola ju bën edhe fitonve në bri, kush vetë dilni. Shihemi. Inshallah bëj. Hajde. Mos më shoh la bonave. Jo. M'fal më shumë ki ti xhosat më bë deputete se kjo. Vetëm më përpara dona më bë demagoge tani deputete. Gjat merri paralel. Ani hajde. Për çfarë? Sa ne na vëdim me lajm. Faleminderit. Ti u stak, u merë të shkuçi kjo? Dashte tash i kallzoj. Faleminderit shumë. Ambasador. Fole, ti na lutem me kës e morë vizën para neve. Faleminderit shumë. Bo. A, ja kemi mu për zete... Po, ne kam të Suedis, veç aji ambasadori, paska pos jam më në thyrë me full me mu. Po, po, hajde, hajde, ditën e mirë. Hajde, falim mirë shumë, hej! Tungë, mirë pofshë, hajde. Qëtësi, tash ju atje? Po, valla, bëllë qëtën atë nëjtë, nuk i faj heste. Jerim surë, qështu? Kishën e gazetare. Qëtësi. Nora Feza, kush është? Ju i në, ja? Nora, ambasadat të ka aprovu vizën? Qysh? Kuna e ke dhonë vizën? Kuna e ke dhonë vizën? Muj leqë pa shërë i bëllë shërë të iqtarë. O gjollë, o gjollë. A ki në në ti? Po. A e ki të mirë heqë? Se lëmë bërë i kushtin që ti, ngo shë për të thëmë. Qysh bre, a ke por pak mërët mi lejmi. Na lëdhë që të laba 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 muhabet, vetë na i lyti me kësë e murë vizën shkëj. Edhe kësoj të mjëllon së tash para neva, na shakem be këtu. Po qysh bre? A një dhejmë të doshë në të zyrtarisht të dhone, ka dalë. Edhe unë të doshë në shku të gjendë. Po, s'ka me burë e të burë jam zyrtarisht, këmë e shku, adin kështë zyrtarisht, këmë vë gruja atina. Pecke pas ke funën të, pasko këna dalë mirë në fotos, po më pëlqen vetja. Qyqy? A bën me të adërgu një selfie ku më bë pak maherët për Instagram? Së Instagram? Vëllë me shtesë Instagram, ma përni me? O gjoj! Qëtësi, qëtësi, qëtësi. Mirë, atëre, vjenë mund është marrë pak ma vonë, po në me marrë në kuftë se... E ki numër në Viberit, a shumë të temë? Qëqy, raspilloni, qëqy, numër në Viberit. Mera, pas atë, adhe pak ma vonë në mërë. Falim derit, shumë falim derit. Ku kupi ishi shtu kaketi? Për Bruxelles, apo ku? Hajde tjetër, kush është më radhë? Hajde mirë, apo lëvni familjen vetë, qysh për kaleni, apo keni punë, valohin keni, e di, zëre, shtire, me pritën rene, kështu edhe jo bëllë zëre keni. A ki pështim? A? Vesh pak. O, dhëtme, këtë ashtit ish vizën, dhëtme nxit me dishka. Më repede me ta, i pështim gjishtin. Që orime martesa, orime viza, ishalla kalën mirë. O, por, zëtën e mëra, për një me, a bom bre vlotë, këm bësh me të përqofë njerës. Qërë e vizë... Ja, ja, ma sa me të cëna, mërë. Qo se, zemo për ty, zemo, kime shku të burri. Keni më knoqë, ishalla zëtë ja u folë krytë nën mujve një thmi, e shtu, një e përpara, një e fitë, një hajtë botë. Alla shantë, e më ravizën, bënu goti, se të më ri që e këmë prejsë latinës, në bazel, bën e kirin goti, për t'ja epëm një katër shloj pa me kongë të medës në për bazal, edhe direkt përshkojnë anë komunje përbënujmë një qa, edhe pin një qojt e drejtën në rinëra kotër. Hajt, hajt! Se nëmë bëni, si Habibi për gjilekorit. Tu e për t'bën t'folla Habibi për gjilekorit. Hajt, se mjojnë teta që jese shpesh për para në shku. Jo, jo, se më të bëhaj gore për një me ishë i qati venit. O, gjon. Hajt, hajt. Ha, tulla mosh, e shku në rininja ketë, e kojta në unë. A, muj mundës tash? Tulla, mundës, hajda ashtë. A? Hajda. Qëri që letrat, ketë i ki që të me bashkësi familjore, me i zvët, me... Lagaj s'ta pak me pështym venin aty ku përna në që gjithë. Valoj, bas me të pështym njëherë për lepësheti, po... A me vëzhgot? B... Më kopën të në unë. A? A, B, I... O, gjoll. Ja, ja, veç pak, zëtë një. Ha. A ma pasaportën? Pa. Anulim. Ku
Kur e pas në fluturimin? A? Apo thu fluturit, nësa sa ha atje, Gjorë? Buletën e nëzirë i vetë! Anullim! Të anullohet viza, se qërë e ku e ki? Qërë, këtë dokumentat i po të mirë, po të shkronja i. Po. Qërë, H-A-B-I-B. Te ia nuk e ki këtë pikën, a di që... Po se kam se me qëtipi ta gjëla, përshë Habib, nuk kone me mja qëtë nga pikën. Ja, me dorës është Habib, nuk e ka pikën ia këtu, kështo që për qëtë pikë, ty të refuzohet viza. Por në. Po thua, po, dhe të jashtë. Për një pikë. Për një pikë. Po. Bravo të ku. Hale. Se për më shajlim, tash për shkurë. Ani ba, që të abone për tam dishka tyje. Allah të kuf, se une s'pëshorri, hisht në viz Në vishë që jela një omot burninjën juve dhe me po për, a o, bashkë për një meshka, po e këndër një jetë të pritë për ambasodë dhe vëtë. Vishë edhe ti, ki me marë që vizën. O, së në dhimë shurë shanë të se apëshet që ta. Shkon kjo? Qërë shkon? Pasë është i Serbisë. A o, është që ashtë të? Po, dhe. Qërë e bocit, afrëve pak ma ngatë, cila po shkani? Po, a? Qërë e bocit? A po shkru më pas është i Serbijës, e di që keni më mshatë tonë. Po në dërësha për thamë, nga ti, pisë, edhe ju nga një. Ju më detyru bocit me nëzirë që të pas është Serbijës, që të pas është i që ti shteti që mu bashkë me 1 milion shqiptarë kur ke koha luftës na qitën për Kosovës. Shqyqyrë që i një këfori edhe u qikeja. Se patën edhe shta 500.000 isha kem shame të mrena, patën me nga prezon ketë, ja me nga prej, me nga bostë halotë. E unë jëmë dëtyru me nëzirë, që të pasësh, edhe me dollë një vërë, bocit. Me dollë si kej dyoja, si në ryshe, së më po dollëm. A kujtoni që kumë posë qefën e në plesnit me më shkru më bjem një këtu, Habib Bajraktarovic. Ha? Qifti këti pisi këtu. Edhe i qatyjnë e politikanëve, si kur qaj, që ke këtu edhe dullën shunë, që ta keqke në parlament, në qeveri, ne i kam prunë paqore me nëzirë, pasur Serbijës. Ja, na pi nëzirëm, pi paguina, ata po kishin me neve, edhe këta qeveritorë tërën po kishin me neve, që pi morën pasur shtetyjnë. Fumë Allahit marrëu, ty edhe ata shëshninë e të lapira që jeni. Unë e shkaj botit, për mu kufin nuk ka. Ku e të shku? Një konferencë. Për shte pa? Konferencë. A ka kush dela që i me prit? Ku për mu? A e të s'ko gojnë? Konferencë. E dhe nërë si ju kesh. Ku për mu, që pas na me hekë? Me imunitetin e ki përsh? A imunitetin e ki përsh? Imunitetin e rësivë, që nuk shepër gjohë. A? Po dhe? Mre, hajde. Ja këna këtë, edhe një herë se ditë ja këtë shpinë, ja këne këtë shpinë e kamerës krejtë. Cila është arsyja vizitës tuaj? Është një konferencë dhe jam të dashtë. Asë frimë zbonë me morë. Mirë se jërë dhe. Mirë se ju gjitha. Emre dhe mbi emre? Nora. Sa me pëzaj ratë me? Aj, kuku. Hajde o gjerë, boj. Me rëtë madha, po? Po me rëtë madha, pa. Nora, a ki me rëtë? Mala të vërë. Mazur, emri? Nora. Nora. A mos kene dishka për mbjemit? Kemi, Fejza. Fejza? Pa. Qa ko me kesh me mbjemin të amë më falj? A veç pëse e ko me Fejza mbjemri na? Jo, jo, po, thash, nashta, adin, ashe... Ose se shrejtit mbjemit. Se se ki bihluli. Ta të kanalli, po, më s'kesh se ti, s'kesh ma sikletë, kur po t'kapke, isha Allah, kur s'trukë, qysh po t'gjekke, bre, ma zi se më bo si ne, a petë një gjujtë, a? E t'gjekke, vëllë, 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 v